Okej, Pampra Festivalin e Korreve, i cili është organizuar në shtetin e Gjakovës, atmosfera e cila mbizotroi atje. E ne me tema afërsisht të tilla do të mbetemi edhe më tutje në kuadër të këtij programi përmes mysafirëve që kemi të ftuara në studio. Pas pak që do t'i prezantojmë, janë dy muzikantë të reja, të cilat mbrëm në qytetin e Prishtinës, konkretisht në kryeqytet, pra mbajtën koncert solistik. Është fjala për flautistën Artida Bakia dhe violinistën Vlora Qitaku, me cilat do të bashkëbisedojnë pas pak. Derisa në këto momente prezantoj një tjetër kronik. Ju kemi informuar dhe në fillim të këtij emisioni se pishina e Gërmis veç ka filluar të mbushet me ujë. Duke llogaritur kohën, asaj nevojitet afërsisht ndoshta mbi një muaj, apo rreth një muaj që të mbushet e tëra, që nga koha e llogaritur tashmë veç duhet finalizohet gjithçka dhe të jetë gati edhe për gjithë ata që dëshirojnë të kalojnë pjesët apo ditët më të nxehta në këtë ambient bukur të kryeqytetit tonë. Për të parë përgatitjet nga afër dhe kur do të jetë konkretisht gjithçka gati që të hapet pishina për këtë sezon, do të keni mundësi ta shihni kronikën. Pjesa më atraktive e kryeqytetit ton për gjatë gjithë sezonës, padyshim mbetet parku i Gërmis. E kur bëhet fjalë për sezonin e verës, konsideroj se ata që preferojnë notin do ta vënin në plan të parë pishinën e Gërmis. Ka një muaj që prej kur ka filluar mbushja me ujë pishinës, që i bie nga koha e llogaritur, ka mbetur edhe shumë pak ditë deri kur kjo hapësirë të jetë gati për shfrytëzim nga ana e qytetarëve. Këtë na e konfirmoi dhe kryeshefi ndërmarrjes publike Sport Marketing Nexhat Uka, i cili tash e 2 vite menaxhon pishinën e Gërmis. Po realisht kemi filluar të bëjmë përgatitjet për sezonin veror 2017, thuaj se së pari kemi fillu me pishinën, këto e kemi lëshu realisht ujin. Tash kemi edhe disa para përgatitje dhe besoj që deri me datën 10 ose 19 qershor ku planifikojmë të hapet pishina, do të jenë të gjitha përgatitjet gati. Si pas menaxhmentit, aspekti i sigurisë që si vjet ofrohet në pishinën e Gërmis do të jetë në nivelin e duhur. Tani, thellësia e pishinës Gërmisë është afërsisht 2 metër, 1.90 në saksisht. Kështu që për qytetarët mos të kenë frikë për nivelin e ujtë, sepse tash vitin e kaluar edhe si vete kemi thëllësi normale, se gjitha pishinat. Kemi edhe stafin e zhytësve, që për çdo rast eventual i kemi këto që të mbrojnë qytetarën nga çdo eventualitet. E njëjta vlen edhe për këndin i cili u dedikohet fëmijëve. Edhe hapësira e dedikuar për fëmijë është gjithçka në rregull. Edhe këtu i kemi shpëtimtarë që rrin prej orës 10 deri në orën 6, ashtu që për të gjithë qytetarët janë të mirë se ardhën sepse s'ka asnjë rrezik sa i përket thellësisë. Për gjithë ata që si vjet kanë planifikuar të kalojnë ditët e nxehta në pishinën e Gërmis përveç freskisë që do ta gjejnë këtu, qytetarët do të kenë mundësi të shoqërohen edhe me aktivitete sportive. Këtu po përmendim fushën e tenisit, e cila që nga momenti kur do të fillon sezoni, do të jetë në shërbim të tyre. Si që shefni këtu, i kemë thuaj se të gjitha pajisjet për lojën e tenisit, fushat, ulset, kështu që i presim qytetarët e komunës Prishtinës edhe të gjithë Kosovës që të shfrytëzojnë këtë hapësirë për sezonin veror 2017. Përveç kësaj, Nexhat Uka, kryeshefi Sport Marketing, i cili udhëheq pishinën e Gërmis, shtoi se ky ambient do të kompletohet sikur të mund të shtohet edhe një fushë voleybolli dhe mini futbolli, që sipas tij, për shkaqe të buxhetit të vogël që kjo ndërmarrje ka tani për tani, nuk do të jetë mundur të plotëson këto dy segmente të cilat janë evidentuar si kërkesa të kamotshme nga ana e qytetarëve. Pjesën prapa neve është një hapësirë ku mundet bëhet një fushë për voleybol dhe futbol të vogël, them kështu, për të shfrytëzuar qytetarët e komunës Prishtinës dhe gjithë Kosovës. Nga që keni pasi nevojë dhe kërkesën do shtanganesh? Po, realisht është shumë e nevojshme, për shkak se qytetarët vinë këtu dhe ju duhet një hapësirë ku të kenë aktivitetet ndryshme. Por për momentin, këto fusha nuk i kemi, shpresojmë të njëtarë me të afer që të realizojmë këtë qëllim.
derisa bëm një përshkrim për kushtet që posedon pishina e Gërmisë dhe ambientet rekreative sportive. Rreth saj, nuk mund kalojmë dhe pa e përmendur amfiteatrin në këtë pjesë, i cili ofron një komoditet në një ambient të hapur për zhvillimin e aktiviteteve të ndryshme kulturore. Hapësirë kjo e cila shfrytëzohet edhe jashtë sezonit të verës.